jam sjedur ty se je djali Cilter, djali djali. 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 Ty të zgjodha se më kujtove veten time kur ke nisur, kur kam nisur. Emo. Po, kjo është moza sanitaria Flori Grua. Është nuk e di. Vetëm se nuk dëgjon mirë sekreta, e gjatë. Shefi, ku je? Si je? Mirë? E disa e mirë që të kishin të gjithë si... Opa, strita kanë të 100 herola. Qmime si vendos ti, vendos kompania. Së është puna jote? Ui, po, të 300 delën së është puna ime. Të los me qmime, nuk së është puna ime, së është. Edhe një. Qarke, qarke. Po pulle 25.000 lek pse? Qyshe, po është pull zali qyshe. Pastrik, sa herë të kanë të një vendos kompania qmime, si vendos ti? Po unë për të bjarë e jepës. Klienti është alfa dhe omega, është zotë jo dhe. Morë një marë. Gjali, më falë. Po, ndodhe. Ndodhe shampo. Shampo ndodhe e kresti dytë, gjatës, a i gjatë. Marim! Mirë, si ke qenë? Shumë mirë. Qa thot puna e ne, e? Shkën qyre në të tenë. Shtu të duke ty nga jashtë. Qa thot ti qa thot puna e? E ngrelo. Mirë, si ke qenë? Mirë, shumë mirë. Shkën qyre. I kënaqë me njërë. Shkën qyre shumë. Le,